Këshilli i Europës dhe OSBE-i i kërkojnë Shqipërisë që t'i kushtojë më shumë vëmendje respektimit të drejtave të njeriut. Ambasadori i OSBE-s Eugen Wolfart u ka kërkuar partive politike të bashkëpunojnë për të drejtat themelore të njeriut, duke kërkuar gjithashtu dhe angazhimin e pushtetit vendor. Të gjitha partitë politike duhet punojnë së bashku, pavarësisht orientimit të tyre politik. Të drejtat e njeriut janë një drejtë themelore, ato shkojnë përtej politikave partijake. Do të dëshiroja të bëja thirrje institucioneve të pavarura që ta vënë ekspertizën dhe përvojën e tyre në shërbim të njësive të qeverisjes vendore. Ndërsa përfaqësuesi i Këshillit të Europës i angazhuar me autoritetet vendore, ka shtuar se bashkitë dhe komunat janë halka e parë ku duhet të nisë puna për të çuar përpara respektimin e këtyre të drejtave. Miratimi ligjeve të mira në parlament nuk është e mjaftueshme. Duhet të ketë ndërveprim në teren. Njësitë e qeverisjes vendore duhet të mbrojnë liritë e qytetarëve, duke qenë se janë në frontin e parë. Deklaratat u bën në konferencën ndërkombëtare të organizuar në Tiranë mbi këtë çështje.